Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Falimin derit! Receta sekrete për humbje të peshës, largon dhjamin e barkut. Kjo është mënyra sekrete e pregatitjes. Gjdojrë që shikoni një super modele me siguri mendoni se qfar bëna jo që dë kenjë një stomak të rafshtë dhe këmë të mahnitësht për gjigja është shumë e thjeshtë, dietat janë gjithmonë të rezikshme, orë duhet të dini se si të zithni ushqimet dhe shprejit e tjera të ditës dhe të bëni vlerësimin e duhur të asaj që konsumoni. Në një anë, vjami tepërt, abdominal, e rrit rezikun e së mundjeve të zemrës, dhe duhet gjithse si të ahic atë. Në anën tjetër, ju duhet të ndaloni se të tërturuar i vetën me djetat të rezikshme, sepse janë të dëmshme për shëndetin. Prandaj në këtë video do ju sjellim disa ushqime të cilat duhet i përfshini në dietën tuaj për të rafshuar barkun më shpejt, por gjithmonë duke mosu rrezikuar shëndetin. Mollet. Mollet janë të pasura me vitamina antioksidant, prandaj janë ushqime ideale për të djegur dhjamin abdominal. Për të pasur rezultate të kënaqshme, hani 3 molla në ditë. Efektin mund ta dyfishoni nëse mollet i konsumoni me stomak të zbrazët. Banane Bananet janë në burimi matë një qëmi kaliumit, kalqimit, magnezit dhe vitaminave. Një bananë në dit mund t'jë ndihmoj të fitoni beteje në kundur peshtës të tepër. Bananet mund t'i konsumoni kur dojë që ndjeni të rritur edhe midis shuajtjeve. Ushqimet e detit. Nëse jeni aqë me fatë sa tjetoni a fërdetit, atëherë duhet të shfrytëzoni këta avantaj që keni. Ushqimet të freskta dhe kualitative të detit përmbajnë element të cilët ju ndihmojnë në të shmangë një akumulimin e dhjamit dhe trupit. Plus, ushimet e detit ju ja janë burimet të mahniqme të acideve e ndyrore omega 3. Domatet Sigura ti përfshini domatet në djetën tuaj, ato zvogëlojnë në sasin e lipoideve në gjakën tuaj. Domatet mund i konsumoni duke i shtrydhur dhe duke i pyrë, ose thjesht mund t'i shtoni në salatën tuaj të përdiqmet. Nëse e të proni me ushqimet, atër duhet të tregojni të kujdes shumë e djetën tuaj. Këto ushqime mund të ndihmojnë në tretjen më të lehtë për të shmangur edhe ndjesit e pakënçme të trupit. Lëngu i portokalli Nëse pini lëng portokalli për të qetsuar stomakun, konsumohen një atë para drekës dhe në asë një mënyrë më se konsumoni me karbohidrate. Kjo mund të shkaktojë fryrje dhe gjithmonë gazra. Gjithashtu është e rëndësishme të dini djetën e duhur ushqimore. Dhjami, i cili ndodhët kryesisht në pjesën abdominale, mund të rrisë edhe njësër problemës të tira për shëndetin tuaj të përgjithshëm. Shumë prenesh i drejtojnë kryesisht palestrës dhe ushtrimeve fizike për reduktimin e eliminimit të dhjamit, sidomos për një pesh më të mirë trupore. Akoma dhe më shumë fillojnë edhe bëjnë vrap maratona me shpresën se do të largojnë në kile dhe te të trurit. Problemi, nëse mund të quajtë problem, është të se nuk mjaftoj në vetëm sfilitit trupore. Të gjitha mund të filloj në të shtoj në pesh në pjesën e mesme trupore, ku nivelli kortizolit rritet në mënyrë mjaft alarmante. Stresi është një keqë bërës kryesor e sistemi të trupi tuaj, duke rritur kështu edhe kortizoli. Kur kjo ndollë, kortizoli shkatron muskuit e vijezuar, dhoj muskujve që djegin kalori në mënyrë me efikase dhe gjithashtu hynë në depozitimin e dhjamit në zonën e pjesës abdominale. Stresi mund të ndikoj edhe më keqë në një djetë të keqë ushqimore. Persona që konsideroj në një djetë mos ngrënje mund të risi nivelin e kortizolit në mënyrë të ndjeshme, duke mos ndryshuar asgjë me dhjamin e barkut dhe më pas nuk marin kalorit e zakonshme. Por si mund të ishë një lehtas dhe në mënyrë të shëndechme këtë dhjamë? Në këtë video do ju të regojme disa rrugë të thjeshta dhe të shëndechme për të patur një bark më të sheshtë në një kohë më të shkurëtër. Ju gjithashtu duhet të bëni gjumi në orare të plota. Në rrasë e jeni nga ta persona që e shioni jetën e natës, me punë ose me dëfrim duhet të ndryshoni. Kur bioritmi juaj është i fikur, të gjithë ka në tendenzën të hanë më shumë. Kur jeni të lodhur, prodhoni më shumë grenjë e cila shkaktuon dëshpërim për sheqerna dhe ushqimet të tjera që shtojnë në dhjamin. Mangësia e gjumit mund të ndryshojë edhe prodhimin tuaj hormonal. Kjo ndikon në bisasinë e kortizolit, e cila shkaktojnë ndjeshmëri ndaj insulinës. Të gjitha arsyet kryesore në shtëpinë tuaj mund të jenë edhe mështimin e dhjamit. Shpërthime të shkurtra energjike. Njëmi ushtrime barkut që do natë është një garanci e shumë që mund të keni për muskuj të fort të barkut, ndo është ta më të fort se sa duhet, por kjo nuk është ajo që dëshironi, sepse muskuj tuaj do të forcuan në bito dhe do tjetë dhjami i barkut në vend të ushtrimeve të barkut, bëni ushtrime fizike në vend që të bëni disa punë me grupe të ndryshme dhe vazhdojni punoni me sistemin tuaj kardiovaskular provonin pumpën statike. Kjo është duke u vendosur vetë në një pozicion për pompa dhe para prakisht i keni të vendosur edhe para kratë në tokë dhe më pas që ndronin në këtë vëndë. Në rrasë e që ndroni do të për të pak 30 sekonda, atër përpi që ta kryeni këtë 3 ose 4 rrë në ditë dhe filloni dhe rrisë një kohën të uaj. Armiku juaj më i keqë është se Lufta me dhjamin e tepër është rrëth 80%. Sidomos, ullë një kalorit duke konsumuar më shumë protein, zarzavate dhe fruta. Mos konsumoni ushqime të shpejta të skuqura dhe të dëndrua në sheqer. Nëse vërtet nuk u rezistoni të ëmblave, konsumoni të rëshërë me mjaltë, rrush ose fruta të tjera të ëmbla, Fruktoza është një sheqer disa ermi i shëndechëm se sa glukoza. Një i ledh vogël që mund të bëni është të të një pak kanel në kafe në mëngjesit. Edhe në qumë është pasion dihmonë në stabilizimin e niveleve të sheqeri në gjatë. Gjithashtu nga dalën sonë në ritmin në të cilë në del nga stomaku, nuk e dhënë ndjesinë në të qëndroni të ngopur për një kohë më të gjatë. Vitamina C Si që përmëndë me dhe merët, kur jeni të stresuar, trupi juaj sekreton më shumë kortizol. Vitamina C ndihmo në barës pesrimin e kortizoli. Përveç një agenti mirët kundër të vtohtit, vitamina C është të nëbësore për prodhimin e një elementi që hynë në yndyrën të uaj duke këtyrë në energjit. Disa ushqime si vitamina C përveç çagrumeve janë në specat, lakra jeshile dhe kivi. Hani yndyra. Duhet hani yndyra për të djegur dhëmin, siç e përmendëm edhe më herët. Sheqeri është shkaktari i dhëmosjes dhe jo yndyra. Sigurisht jo po të hani dhjamosë mish i sapo pjekur, por yndyra të shëndetshme si ajo e peshkut, vajit, ullirit ose bajameve, arrat e të tjerë. Një dorë të mirë ushqime të pasur me yndyrë të pangopur kanë edhe nutrientët që do ju mbajnë të ngopur gjatë gjithë ditës. Është e rëndësishme të ndiqni këto hapa në rast se doni të përmirësoni gjendjen tuaj shëndetësore dhe të largoni dhjamin e tepër të, të trupit. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoj ja të like dhe të shpërndani atë në profilin të uaj në mënyrë që të informuhen dhe miqë të du. Iqë një dhjavin shpejt me përgjithmon me këtë ushqime që forcojnë trupin tuaj dhe digin një ndyra tuaj trupore. Mbi ekstreme ose obeziteti është një pre problemeve më të mdhaja të shëndetit. Qaj e shil mund të ofroj disi një mbrojtje më të mirë. Ka disa ndryshime dhe pjetë të tjera të cilat mund të konsumohen dhe të shkri në dhjamin e tepër. Si kur së është edhe qaj e zi, qaj e shil, ju ndihmojnë që të mbani peshen tuaj në në me që u përshpetojnë metabolizmi, zvogëlojnë absorbimin e dhjamit nga zorët, si dhe rrisin e eliminimin e dhjamit. Me sa i e shil djek, midis 35 dhe në 23% më shumë dhjam, se sa pje të njashmet të cilat përdorën për të njëjtën mënyrë. Kjo është një pja që fuqishme sa që është të treguar se rrit metabolizmin dhe shpeton humbje në peshes me 21%. Qaj i përmban që të cues që blokojnë të shlirimin e kortizolit, hormonit të stresit, i cili shkakton luhatje dhe ndyrat të ndryshme në organizmin tuaj. Produktet e qumshtit Fali kalciumit, disa produktet e qumshtit pengoj në sekretimi në hormonit kortizol, një hormonit cili shkakton grumullimet të dhjamin në bark. Për shumë qumshti me pak e ndyre zbërthën dhjamin në shpejt, për çka sugjerohet sa i mund të konsumohet në doza në mënyrë që të humbisni dhe e në 70% më shumë përse sa të tjeret, duke e konsumuar këta përbërës. Agrumet, Ushimet që përmbaj nivellet të larta të vitaminës C e përshpetojnë metabolizmin të uaj, gjë që shkakton humbje më të madhe të dhjamit, Po ashtu agrumet përferuene edhe nga së mundjet si anemia, aftohja dhe të mbajti në në kontrol kolesterolin e gjak dhe përfitoni në këtë mënyrë të ndjeshme. Pas i ta dëgjonit këtë video, do juftoja ati bunit like dhe të shpërndani datë në profilin të uaj në mënyrë që të informohen dhe miqë të tokë.